Bibe Trinitrina! Të gjithë jam përpësja duke vdekur. E pëse jemi pleqë? Nuk kemi vdekur akoma. Pëse nuk kryon informacion të ri? Me një grup invalidës të qmen? Seks, drogë, rock and roll. Rock and roll patëm. Dhe drogë patëm. Seksi mundon. Për ty, Kristin! Kafe, flora, burra, plor, ventre, vajza, ullën, tor. Këta janë moshe i tretë, të ti shef. Nuk ka nevoj për emocione. Që to në vind të këne ua, i në vajza si pran ve, herë dhe tri dhe në për e, për shperinë me hare. Onra vdes me robin.